Falenderojmë Allahun Azawxhel që na ka bashku me këta Luana, gjithë botës që kanë ardhur këtu me mbrojtje derën e motrave tona muslimane. Trieri ishte dhe ndajemi për vrasjen e Lavdre Muagjerit, i cili konsiderohi si udheqësi i grupit shqiptar të luftetarëve të ISIS në Siri. Konfirmimin për vdekjen e tij ka dhënë edhe policia e Kosovës, e cila ka njoftuar se është vrarë një shtetas kosovar. Familjarët e kanë konfirmuar rastin. Në Prishtinë reagimet kanë qenë të shumta në rrjetet sociale dhe në media, por të rezervuar duken të gjithë për të folur publikisht lidhur me këtë çështje. Shumë kanë shkruar se Muagjeri konsiderohet ero dhe kanë kërkuar përgjithësi nga Bashkësia Islame e Kosovës. Dhe Bikajtazi, kryeredaktori i agjencisë investigative Insideri, ka shkruar se historia e tij ka ndikuar në imazhin e Kosovës. Është një djalë që ka dalë prej kësaj shësnie. Dhe me thonë, ne e kemi kriju, shësnie ka kriju Lavdri Muagjerin edhe monstra sikuraj. Është absurd me thonë se dikush i gëzohet vdekjes dikujt, por unë mendoj se sot se cili duhet me qeni gëzum, pse Lavdri Muagjeri ka vdek, edhe pse ai njeri, arsyja se pse duhet me qeni gëzum, është se ai nuk do të mund të kryjë më krime, aktet terrori si që ka bo deri tash. Kosova është konsideruar shpesh si vendi prej nga ka shkuar numri më i madhi luftetarëve të huaj për kokë banori. Ba autoritetet e Kosovës kanë arrestuar qindra të dyshuar për lidhje me terrorizmin dhe organizimin e pjesëmarrjes në luftën e Siris. Idros Eferi, Top Channel Prishtinë.